mund ta quajmë edhe një lloj dështimi atë të përpjekjes që në parlament të bëni votat për shpërndarjen e parlamentit dhe dërgimin e vendit në zgjedhjet të reja. A mund ta lexoj unë edhe si një thyerje pas darkës së famshme për cilën e kemi folur me zotin Krasniqi dhe zotin Kurti, se u duk sikur u gjet gjuha e përbashkët. Tani duket sikur kemi një distancim, përsëri akuza në drejtim të zotit Kurti, ka një thyerje? Po, shife, une dhe kur ka ndodhë darka, që darka nuk ka pas asë që dhe tjetër përves të caktimit të datës gjedheve, kam konsideruar dhe kam dyshuar se ky njeri që është rëgur serios dhe në raportet ndërkombëtare të Kosovës si përfaqësues i Kosovës me mandat kushtetues në si subjektivitet ndërkombëtar i Kosovës në raportet ndërkombëtare, ky njeri ka treguar jo seriozitet në raport me partnerin dhe aliatin tonë që janë Shebat, po edhe vendet e Kmitit edhe Kpojnë. Prandaj nuk kam prit seriozitet as në këtë takordim, mirë po me qenë se ishin dakorduar se të kalojnë marrëveshjet ndërkombëtare dhe të caktohet një datë zgjedhjeve, e kam pasi mundësi sepse ky është në pozicionin më të keq dhe më shumë t'i ka konvenuar Albin Kurti ta bëjë për t'i shpëtuar procesin politik në cilin është futur. Por është mashtrues, pra është specializuar për mashtrim, edhe në kompromis do të ndodhë ky mashtrim. Tani për ne të kemi treguar si parti, kemi treguar seriozitetin tonë, sepse në momentin që kemi dalë me idenë e zgjedhjeve të parakoshme, ne kemi nxjerrë edhe kandidatin e mundshëm për kryeministër, një njerëz që ka një pedigre të fuqishme dhe siç e kam thënë shumë herë, në nënshkrim i tij është në të gjitha projektet zhvillimore apo këtë Kosovën e re që shihet pas lufte. Kështu që do të ishte shpëtimi i vetëm për të ofruar një qeverisje të re, një drejtim të ri për këtë vend, i cili është futur në një stërkeshje nga cila vështirë dilet pa pasoja fatgjata për vendin.